Opozita duhet bëj opozit. Kjo nuk është opozit. Kjo është thjesht kundërshtar me pushtetin. E ish qeveria që tani e kthyer në anti-qeveri. Por kjo nuk është opozit, domosdo. Ti je kundërshtar me pushtetin, nuk do të thotë që domosdo opozitar. Opozitar do të thotë diçka më të madhe. Opozitar do të thotë që të prodhosh një alternativë krejtësisht të ndryshme nga pushteti. Kjo është thjesht opozit. Kundërshtar është një gjë tjetër dhe opozit është një gjë shumë herë më e madhe sa thjesht kundërshtar. Kundërshtar mund të jetë për arsye se pse prishesh në pazar. E dira më mund të ketë kundërshtar dhe në Partinë Socialiste. Kjo opozit që lufton si ish qeveria, që tani bëhet anti-qeveria, kjo opozit nuk është opozit. Unë do doje që ishte një opozit dhe i bëj thirrje çdo deputeti që ka marrë mandatin nga vota e opozitarëve, që ti përgjigjet atij mandati, ti përgjigjet atyre votave dhe ti çojë në shtëpi atyre atyre që kanë votuar, ti çojë në shtëpinë e tyre sot një lajm të mirë. Çfarë bën ai njerëz që të ndryshojë qeverisjen? Në qofë se ai njerëz sot mandatin që ka marrë e përdor për të hyrë në zemër Sali Berishës që inshallah e fut në listë përsëri, apo për të hyrë në zemër atyre që janë fanatikë të zotit Berisha, kjo është çështje e tij private, mund ta bëj si të doj, por nuk i ka shërbyer fare votuesit dhe qytetarët shqiptar. Prandaj un nuk kam kritik, kam të drejtë atyre ta zgjedhin të bëjnë dhe guerilla të marrin dhe malin. Njëta dhe to forma të bërit politik, balin guerilla dhe malin. Po, se thonë që është diktaturë. Në qoftë se është diktaturë, merë dhe malin. Po diktaturë ku ti merë leje ndërtimi nga ai që është diktatori për të bërë 17 pallate në një vend dhe një 17 diku tjetër ndaj nga Ali Demi, dhe pasaj ky me këto pallate që datë në burg, sikur nuk shkon. Këtë të Ali Demi nuk e dinim, zoti Kadilli. Kush dyshon që ka marrë leje, këtë nuk e dinim, merë parë që dëgjojmë. Leje të ndërtimit për 17 pallate që janë ndërtuar në zonën e zotit Maltezit, në pronën e kompleksin Partizani. Po, dhe po e njëta kompani, bashkë me zotin Maltezi dhe biznesmeni tjetër ndërtojnë nga Ali Demi atë kompleksin tjetër, nuk e di se çka një emër, Mangalema, nuk e di një emër tillë, nuk po i bëj reklam tani. Po, më fal, po në diktaturë nuk japin leje ndërtimi. Në diktaturë minimalisht të kufizojnë ca gjëra. Kjo është thjesht qesharak. Të mendosh se shqiptarët janë idiot. Jo, shqiptarët nuk janë idiot. Shqiptarët e dinë fare mirë se çdo të diktaturë se kanë provuar në kurrë. Dhe pasaj kur humbet zgjedhjet, flamurtari i opozitës humbet zgjedhjet dhe thotë u shitën votat. Dhe akuzon pa pikën e turpit shqiptarët që shitën, shqiptarin e varfër. Për vetë bëhet milioner shqiptar i ri i varfër. Kjo nuk shkon. Prandaj nuk është opozitë.